Për të folur për vendimin e Mariana Koçekut e cila iku nga Partia Socialiste, kam të ftuar në një lidhje direkte avokatin Zaxhi Islami. Avokat, faleminderit shumë për intervistën. Edhe unë faleminderit për ftesën tyja. Avokat, çfarë do të thotë ky vendim i deputetës Partisë Socialiste që u largua nga Edi Rama, apo duket sikur Rama po braktiset nga deputetët e tij? Kjo është lulja e parë, dallëndushja e parë që fluturoi nga ajo çerdhe e ndyrë që quhet Parti Socialiste. Dhe është në të mirën e saj, është në të drejtën e saj, është në personalitetin e saj të mrekullueshëm që ajo u largua nga ajo parti, e cila praktikisht po i njollos të tërë antarët e saj nëpërmjet një njeriu të çmendur që kanë në kryet e tyre që quhet Edi Rama. Ajo dhe shpresoj se janë të tjerë mbrapa, e di që janë të tjerë mbrapa që presin të largohen, por një nga një do të vinë ashtu që do të marrin shpirtin, si i thonë asaj, pak e nga pak. Pra, më në fund u shthur Filli Çorapes, ashtu sikurse ju kam thënë juve edhe në të kaluarën, ju kisha thënë që do fillojnë do largohen vet këta antarët e Partisë Socialiste dhe deputetët e Partisë Socialiste. Kështu që ajo s'është gjë tjetër veçse një mishërim i të drejtës dhe konceptit të një njeriu që është i pambarur në idetë e tij, në vendimet e tij dhe mbi të gjitha vë atë dheun para partisë. Dhe në rastin konkret, Mariana Koçeku ka vënë atë dheun para partisë. Për këtë unë e falenderoj, e vlerësoj, e respektoj dhe shpresoj që mbas saj të flasin dhe tjerë. Se ki parasysh, Mariana Koçeku dolli film mbas deklaratës së zonjës Artadade. Ish ministre e jashtme, ishte një nga kolonat e Partisë Socialiste, të cilit ai sharlatan i largoi të gjithë, sepse unë nuk jam komunist, nuk jam socialist, por ama në opozitën e dua, sepse opozita më thot stop kur unë dua të bëj diçka që nuk shkon, që nuk është e ligjshme, që nuk është e drejtë. Avokat, a mendoni që edhe Elisa Spiropali mund të marrë një vendim, po themi, siç mori Mariana Koçeku ndaj Partisë Socialiste? I kishte të tëra, i kishte guri dhe arrën në dorë. Megjithatë nuk është vonë. Prap ka kohë, ka afat që ajo të distancohet edhe Elisa Spiropali. Elisa Spiropali është fteriote ose qoriote në mos gaboj. Është bashkëtarë e një zonje e një gruaje që për të mos rënë në duar të turkut ranë gremin bashkë me poshtjen e saj. Dhe është gjetur varri Marokondes para 200 vjetësh, pas 200 vjetësh. Pra, i prodhon vendi, i prodhon balta këta njerëz, i prodhon ambienti, i prodhon familja, fisi, shoqëria, edukata familjare, qumshti nënës. Dhe unë mendoj dhe besoj që ka edhe shumë të tjerë atje që do ta bëjnë një veprim të tillë dhe do të ashturin çorapen këtij sharlatani që po merr gjithë dynjan në qafë. Se në fund të fundit është edhe një faktor tjetër objektiv. Tani më barka e kësaj Partisë Socialiste u ka marru i thellë dhe po zhytet avash avash, domethënë ka mbetur shumë pak mbi ujë. Dhe po zhyten të tërë. Tani këta që janë në atë parti dhe që janë deputet aty, vetëm tjerë budallë që të vazhdojnë të rinë akoma me Edi Ramën, sepse po zhyten bashkë me të, po ikin, po i merr në qafë ai, domethënë, e kupton, jo po i merr në qafë ai, po bashkohen në krimet që bën ai dhe në veprimet anti-shqiptare dhe anti-njerëzore që bën ai. Kështu që detyrimisht ata do ta braktisin Edi Ramën, ka mbaruar ajo punë. Plus që ditë të mira vijnë për ne shqiptarët, për ne atletarët, për ne që jemi për të ruajtur tërësinë toksore territoriale të Shqipërisë, për ne që duam të bëhet bashkimi kombëtar, për ne që duam Shqipëria të vej në trojet e saj etnike. Dhe enjten nisen mira shqiptar nga Evropa, 10 mira, do vinë nga gjithë Evropa, do fillojnë nga Anglia dhe do vazhdojnë gjithë Evropa dhe do vinë Tiranë dhe në ditën e diel, në datën 21 qershor, në Tiranë bëhen 1 milion shqiptar.
1 milion shqiptar me pështyme mbysin po të duan në Tiranën. Kështu që ai po t'i ketë mbetur pak trun kokë, se s'ka truaj, ai ka lajtitur fare tani. Sidomos kohët e fundit ka ikur na mendorja kur thot ajo zonja, një grua që thot ka ikur na mendorja ky thot. Ai ka ikur nga mendorja. Ata tjerë që thonë ej, o zotri, e ke mendje ti as e ke. Ça do na marrësh dhe neve me qaf me idiotizmat e tua? Edhe kështu që shpresoj që sa më shpejt të ikin të largohen njerëzit e ndershëm nga ajo parti, të anullohen të gjitha ato marrëveshje turpi dhe skllavërie që ka bërë me çifutët e Izraelit. Avokat, ju folët për një protestë të madhe të diasporës. Ka ndonjë lajmërim, ndonjë informacion për këtë protestë që do zhvillohet? Po, unë kam informacionet e mia nga Londra që do nisen ditën e njëjtë. Do nisen ditën e njëjtë. Dhe janë koordinuar me gjithë diasporën edhe në vendet e tjera të Evropës, gjithë Evropën e Bashkuar, Bashkimin Evropian, dhe do vinë ditën e diel janë në Tiranë. Gati 1 milion bëhen. Avokat, mbrëmjen e djeshme protestuesit ikën drejt Rinasit dhe bllokuan autostradën. A mendoni që do përshkallëzohet akoma më shumë protesta? Padyshim, nuk ka kthim mbrapa. Pikërisht kjo e shqetëson jashtë masë Tiranën që bën si çmendur, vërtet ulëret, qesh, çan, çfarë s'bën? Sepse e shikon që populli u zgjua, populli u ngrit, populli iku ka dal nga anestezia që kishte futur Enver Hoxha për 45 vjet dhe që e mbajtën këta të tjerët dhe këto 35 vjet Saliu me Edi Ramën dhe komunistët e tjerë Shqipërisë. Iku i ka dal ajo narkoza, janë zgjuar njerëzit. Nuk kthehen mbrapa, derisa të rrezohet kjo dëgjohet, keni parasysh, nuk e kemi me Edi Ramën si person. Ti ndajmë gjërat. E kemi me klasën politike shqiptare që ka qeverisur dhe po qeveris këtë vend sot 85 vjet. Këta do ikin që të tërë. Asnjë nga këta nuk do marrë pjesë në pushtet, asnjë nga këta nuk do marrë pjesë në qeverinë që vjen. Mendoni që SPAK-u duhet të marrë veprime ndaj politikanëve, siç edhe kërkojnë protestuesit? Është vonuar SPAK-u. Është shumë i vonuar. Por populli thot më mirë vonë se kurrë. Ne nuk i kemi thënë SPAK-u të merret me problemet e ekonomisë. Në SPAK-u të kemi thënë dhe i kemi kërkuar dhe i kërkojmë dhe do të kërkojmë që të arrestojë të parët kriminalët, që do të thot Edi Ramën, mirë them, Linda Ballokun dhe të gjithë kriminalët që kanë vjedhur. Bashkë me të 5 oligarkët e mëdhenj që ai bashkim ulaj po i mbyt në gjak edhe në tortura dhe në vrasje qytetarët në rjoll. Kur them në vrasje nuk i ka vrarë të vdesin, por i godet për ditë policia e tij kriminale, private. Ashtu siç shtroqen ata palacot e tjerë në Gërdes, në Zvërnes, që tërhoqen zvar atë djalin që dhe sot është i smur. Pra, kush janë këta bandit që të rreqin zvar qytetarin dhe policia Rriu Bëceir? Kush janë? Ku e gjetën forcën? Forcën e gjejnë vetëm te Edi Rama, te ky gangster, te ky degenerim total, moral, psiqik, në të tëra është i degeneruar. Avokat, ka pasur një operacion të SPAK-ut ku janë shpallur në kërkim Artur Sheu dhe Ilir Shtufi. Ilir Shtufi është arrestuar në Greqi. 2 biznesmen të cilët njëri është i përfshirë në tokat në Zvërnes, kurse tjetri ndërton kulla në Tiranë. Ndërkohë, së fundmi mediat kanë raportuar dhe për kontrolle nga ana e BKH-s në zyrat e Samir Manes, si dhe i është sekuestruar celulari. Si shikoni këto zhvillime të SPAK-ut? Janë shashka. Unë nuk i quaj zhvillime këto në qoftë se ata nuk arrestohen, të vjen hekurat, po që të bëjnë këto gjëra zotëri duhet të jetë studiuar dhe grumbulluar material i bollshëm që i korrupton ata në lidhje me krimet që akuzohen që kanë bërë dhe pastaj të vesh të arrestosh tërverat. Problemi është që arrestimet e SPAK-ut duhet të fillojnë nga paradhoma e kryeministrit. Është ai strëmullari i gjithë të zezave që po heq Shqipëria sot e kësaj dite. Është Edi Rama strëmullari i gjithë të zezave
që heqin gratë, fëmijët, plejt, emigrantët, të gjithë shqiptarët kudo që janë në botë. Dhe është Edi Rama që kërkon të na krijojë një koloni që futësh në Zvërnes dhe në Vlorë. Nuk do bëhet kur kjo gjë, sepse kjo poshësi, ky krim dhe kjo vjedhje që u bëhet pronave shqiptare nëpërmjet këtij gangsteri që qeveris akoma qeverinë shqiptare, bëhet në interes të çifutëve. Ndaj kur në kurrës nuk do lejojmë që ata të vinë këtu. Pse hoqi hipotekën e Vlorës ai ky kriminal? Dini pse hoqi apo jo? Që të gatuaj vetë çfarë do qefi atij dhe të mos jap llogari. Asnjë transparencë nuk ka. Dhe si kuptoj, ata të tjerë që rrinë akoma në grupin parlamentar të partisë tij, janë ndonjë çik shqiptarë ata, kanë mendje në vend apo fluturojnë? Apo që thot ky fluturon gomari dhe ata do thonë fluturon. Ndaj ubithirët i kërkojnë llogari të bëjë transparencë për veprimet që bën, se ai çdo gjë që bën e bën kokë të tij, pa pyetur njëri. Ndaj dhe marrëveshjet që kanë nënshkruar janë nul, janë zero. Janë të pamiratuara nga kuvendi, të pamiratuara nga presidenti, të pamiratuara nga gjykata kushtetuese. I bëjë gjykatës kushtetuese që urgjentisht të mblidhet dhe të kontrollojë të gjitha marrëveshjet që ka Rama dhe të shfuqizojë, sepse ndryshe nëse nuk bën gjykata kushtetuese një veprim të tillë, ne do hidhet Shqipëria do hidhet në luftë civile. Ne nuk lejojmë të vinë të huaj këtu të zënë tokë. Po, duan të blejnë apartament dhe blejnë, s'ka problem. Tokë jo, kurrë e kurrës. Besoni që do ketë qeveri teknike, pasi kemi parë shpesh që po flitet për një qeveri teknike që Rama ka rënë dhe qeveria teknike do marrë pushtetin. Pse akoma s'kemi një qeveri teknike që të marrë pushtetin? Patjetër që do ketë qeveri teknike, jo ajo qeveri teknike që presupozohet dhe që dele dhe thot jemi ne qeveria teknike, jam unë kryeministri, thot ai etjera, jo, ata janë të tërë në shërbim të establishmentit politik që është Shqipëri. Qeveria teknike do dal nga protesta, do dal nga burrat e shtetit, nga shqiptarët që e duan këtë vend, që nuk i kanë shërbyer spionazhit huaj, që nuk i kanë shërbyer spionazhit shqiptar të Enver Hoxhës, sigurimi i shtetit, dhe do dal nga burrat që e duan këtë vend. Ata janë gati, do dal në nesër, pas nesër del dhe do shkojnë protest Komiteti i Shpëtimit Kombëtar me i përbër dhe i formuar nga burra shteti që e duan Shqipërinë. Dhe do t'u tregoj vendin të gjithë këtyre tash të quajturve ministra e kryeministra të dalën në gjasme që dalën edhe flasin për media kur s'ka të tjerë. Avokat, faleminderit shumë për intervistën. Edhe unë të faleminderit ty, Rofsh.